Lëshimi që Kosovë duhet bëhet në duhet ta bëj apo do ta bëjnë në këmbim të marrjes së njohjes nga Serbia. Por ekziston një diçka që në opinionin publik këtu po flitet, jo duhet ta bëjmë asociacionin pa e marrë në këmbim njohjen. Mendoj që nëse kjo do të jetë kish një çështje shumë e gabuar, sepse nëse ne bëjmë asociacion qoftë me kompetenca ekzekutive, qoftë pa to në kur vjen puna për me dhënë njohjen, Serbia prapë do të kërkojë diçka më tepër. Nëse ta zonë asociacionin pa kompetenca ekzekutive, ajo do të kërkojë pasaj po kompetencat në këmbim njohjen. Që mendoj që është koha e fundit që të ndalet dhe të thuhet cili është ai pazari përfundimtar, dhe kjo është një kohë e përshtatshme për vetë faktin që Serbia ndodhet në një pozitë të palakmueshme për shkak të luftës në Ukrainë, për shkak të që është rrethuar nga të gjitha anët me anëtarët e NATO-s. Po Bashkimi Evropian vazhdon ta përkthej sërisht Aleksandër Vučićin, pavarësisht gjithë këtyre qëndrimeve të tij pro-ruse. Ka lëvizje shumë pozitive, për shembull, shikoni vetëm fjalorin e Bashkimit Evropian kur ka filluar në këto negociatat të Kosovë-Serbi, atëherë thoshte në dialogu Beograd-Prishtinë. Më vonë kjo u bë dialogu Kosovë-Serbi, tash po thotë edhe Lajçak që vjen nga një vend i cili nuk e ka njohur Kosovën. Pastaj fillu me 6 vendet të bashkimit të Balkanit Perëndimor, u fut në fjalor 6 kombe të Balkanit Perëndimor, që është një evolim. Parlamenti Europian kaloi në njohje reciproke. Po, atë e kemi në fund deklaratën e Miroslav Lajçak, i cili përmendi interesin kombëtar të Kosovës. Domethënë, në momentin që ai përmend interes kombëtar, nuk mund të ketë një shtet që nuk është sovran dhe i pavarur.